Të gjithë bizneset e interesuara për punë kërkuese kanë aksesin për t'i publikuar vendet e lira të punës në faqen puna.gov.al. Kjo metodë inovative mundëson punë kërkuesit që kërkoj një punë të kenë një mundësi të shpejt për të parë vendet e lira të punës që ofrohen nga bizneset. Është mundur tani që bizneset i hedhin vetë vendet e lira të punës, që do të thotë tek puna.gov.al ose direkt me anë që lidhet direkt me faqen e Albanias, i hedh vetë vendet e lira të punës në momentin që një biznes kërkon guzhinjer, pizzajol, kërkon kamarier, tjerë, automatikisht mund të mi hallë vetë vëndet e lira të punës dhe hinë direkt në sistemin tonë dhe shfaqen në faqen në mënyrë që punëkërkuesit të cilët kërkojnë një punë kanë një mundësi të shpejt për me pa vëndet e lira të punës që ofrohen. Gjithë bizneset të cilët nuk e kanë marrë asnjëherë këtë lloj shërbimit, ne i asistojmë, por është krejt e kollajshme se është thjesht hedhja vëndet e lira sipas profileve që ato kanë. Drejtoria zyrës e punës në Shkodër, Roza Fazmiani, i kërkon bizneseve që të bëjnë hapin e të bashkëpunojnë më tepër me institucionet shtetërore. Siç bëhet e ditur, kërkesat më të mëdha për të kërkuar një vend pune vijnë nga meshkujt.